Who says professional deal? Who says crystal man like that? Kush është shefi juaj? O drejtori policisë, po ti kush? Ai ky drejtori. Pse keni frikë? Përgjigjuni pak lutem. Pse po hiqni banerat? Ju po shkeni ligjin, do përfundoni në gjyq. Më shpjegoj pse po më heq banerin. Kaq frikë keni nga një baner? Keni mbushur qytetin, kaq frikë keni nga një baner? Nuk e ke drejtë të më shkelësh. Do të ti marr, do të heq ato, ta dish. Do të prish takimin. Nuk ka asnjë të drejtë të më heqësh banerin. Do të kthej, do të kthej. Kaq frikë keni nga një baner? Të kam dëgjuar një shkresë për para 5 ditësh. Pse nuk keni kthyer përgjigje? Nuk e di, çfarë? Duash merres, të mundi si ti më ka shkruar. Unë të kam dërguar shkresë. Po ti shkresë të dërguar. Ku e ke shkruar? Jeni fundi shkruar. Më ku pse? Në cilën pikë të ligjit? Hai, më thuaj një nëmë të mirë. Po ju me qatë drejtë është të një pushtë të pravë në me. Me qatë drejtë. Me qatë drejtë. Edhe ne ju kemi dërguar zyrtarisht përgjigje disa herë. Ka shfrikë keni nga e hape derën, hape derën. Ja pra kjo është policia e krimit live. Duke dhunuar deputetët e LSI-s. Duke dhunuar deputetët e LSI-s dhe simpatizantët e LSI-s, pa të drejtë. Ambientet e bashkisë së qytetit Fier, punohen kandidatët e LSI-s dhe simpatizantët e LSI-s. Ja, jag är på banan igen.
anë kini friqish kini ligje. A të dalim e ashtë asje. Thank you.
Jo, jo, si nishtë. Po kemi kontratë që raje, more zotri. Jo, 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 vazhdoni, vazhdoni, më mirë ju mos. Po përsa në rëmë? Po përsa në rëmë? Kanë frikë nga të vajza. Po që?
Më çado të bëj vajza ti çado të bëj. Po çat ti ke ke vit me bashtu po kurë. Bashtu po të hedhësh vetë si punë. Live. Live. Po ka shkresa o vllai, ka shkresa tani, o çat. Kandidati jam 31 i madhë. Po të vi unë, po të vi goca. Po leje më leje, kam frikë, leje më kemë frikë. Ashtë nga kush do keni frikë, nga Klajti që keni njallin duaj, shumicat nga ju i ka moshatarë dhe keni shokë. Së të mdoj, e keni shokë, shokë. Do dhe moshatarë në duaj, keni frikë, se ma që e shumë. Êshtë kandidatë më. Êshtë sekretari organizativi lësë i sfjerë. Të tre, pashën të tre. Kandidat për deputet, ova. Sekretari organizativ si mos vije. Si pse jo? Patjetër, më shpjegoj pse jo. Po çfarë bën? Po çfarë bën? Do të thonë me që jam shumë ndonjëse s'po vit. Vi këta pastë. E solli një shkretë në një, në shkretë, Matin.
Po po futin bënda mos të mbështë. Kiti, mund të shohim pak letrën me protokollin e bashkisë? Ja, këtu është numër protokollit. Kjo është e postë. Gjali e mora kurina? Jo. Jo të gjithë lirë në në përpërë, se sot ka asë protesta. Thank you.
Kje mërë burë, që kje mërë burë? Që i kam ka që frikë balafashime të avla? Telefon, qatë punet pishë telefonit kam dorë, se kam gjepë që. Live se s'ka si gjë, ç'a problemi ka? Po diskutim, ai qoftë se qet ç'a problemi ka? Ai është qet ai. A ka zbatu ligjin? Ç'a problemi ka? Ç'a është në telefon? E kam këtu, se kam xhep. Po pse e shqetëson në telefoni dhe se marr veshën? Do bëjmë bisedën ndaj telefonit këtu. Ç'a problemi ka? Banin e do vendoset dhe do bëjë përgjësia që ka dhe në urdhër për t'i hequr atë. Ajo që datë është? Ben çfarë problemi ka avu?
Ja të vi djali tjetër. Lëre, lëre, mos nga të spada. Ja, zotëri, se erdi djali tjetër mund futë një të lemrone.
seri. Я не знаю, что это.
Bëjë rotim. Продолжаем. Я не по такси, что даже придаю. Duhet që ka afer, afro pak. Sam shumë. Sam shumë. Po, sam shumë. Jo, nuk rëmësi, nuk kam rëmësi. Në bashkën e shumë nuk kam rëmësi. Po, më s'ki mërë që të më bërë qësi. Vedëm për bërë të të shkëtë. Mirë, gjëtëm kimi që ndronë dhe do të marë për 2-3 minuta, sepse ka piti ku lejtë të bashkën. Duši. Duši je mora telefon. Kristan telefon. Habi, habi. Yok, sen de hap. Burası hap. Hap. Ose jemi live, mos e merë fjonën. Mos e merë fjonën, se jemi live, na folin.
Po, po. Apo për sekretarin e bashkisë. Pres... Dilim brap që të... Jo, pra se nuk të delin televizor mirë shumë.